problem që kam shumë shef që këtyre çunave që thot Fiori për shembull që thot kam lek t'ja ul hundën e t'ja pullsas tavolinë. Pse si ja ulti hundën për Po shembull? për shembull kur vjen puna, unë nuk jam asnjëherë tip që mburret për çfarë ka. Nuk e kam bërë asnjëherë. Unë kam punuar edhe unë që 16-17 vjeç kam punuar. Edhe nuk e kam pasur atë gjën që punoj për hall apo punoja se kisha dëshirë të punoja dhe të nxjerrja shpenzimet e mia. Edhe sa herë që kam rastisur me ndonjë nga këta djem që thot, jo po kam këtë, janë tipik edhe këta që kanë për shembull makinat e kushurinëve edhe hajde dalim një xhiro me makinën e kushuririt. Kam rastisur që kam dalë kastile me makinën time vetëm që t'i kaloja atje, ose kur kemi qenë në kafe dhe e kam parë si ka bërë se për shembull bëjnë dhe kështu pagoja pak kafet atyre gocave i ka nga mua, kam thënë urdhro lekët e tavolinës atij edhe mbaj dhe bakshish për veten tënde, i kam thënë kamerit, kam shumë inat dhe kam shumë qef që t'ja ul hundën e t'ja thyej. Nuk dua fare që të më bëj atë tipin kështu si i lartë edhe sikur si intereson. Jo me mua pinguini vogël. Se do gjesh burr ti o Ester. Pas kësaj interviste sot, unë vë dorën zjarr.